pretty new second set. Fillojmë? Vetëm me ritëm. Mbaroj mishi. Mbaroj patatet. Do të na mbeti? Mbeti një dashuri e thyer. Mes lindjesh dhe vuajtjesh. Po jo, me ç'a thua? Mbeti lëngu. Mere me lëngu. Përshëndetje. Po si nuk e tham një herë të gjithë bashk këtë mirëmbrëmje. Duhet ta lëmë fjalë. Ta lëmë, lëmë gjithani. Do themi përshëndetje. Unë themi mirëmbrëma. Përshëmbrëma. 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 2 3. Përshëmbrëma. Mirë se keni ardhur në Top Albania Radio dhe në emisionin ton në Mere me Lëng. Joni dhe askujt tjetër. Ashtu. Kështu. Bravo. Në këtë univers. Po ç'është keni qenë një herë? Mirë. Kemi një javë pa u parë. Darkuar kështu me punë, me gjëra, me hallën. Çemi. Ezeza. Ezeza. Është Nilsa është e emocionuar, edhe ne jemi shumë të emocionuar për puntatën e sotme. Shumë. Zjarr. Fire, fire. Edhe çuditërisht do filloj me nguljet ato për i vërteti. Mm-hmm. Kam filluar ngulem vaksinat. Ai. I pari të cilit i është ngulur ka qenë kryeministri. E po doli vetë vullnetar. Dhe është mirë akoma, bravo. Qyrës. Nuk ka asnjë efekt, domethënë vaksina u vërtetua tani botërisht. Super. Nxorën edhe këta ato OBSH-s që përderisa s'pati asnjë efekt te Rama, jemi. Nuk edhe jemi dhe ne sigurt, ta. Tani le të filloj. Domethënë nuk e di ma kemi aq vaksina, por le të filloj. Le të filloj. Gjithsesi shumë nga njerëzit kam dëgjuar unë janë treguar le të themi pak mos besues, duke thënë që kush ma vërteton mua që vaksina që bëri kryeministri është e njëjtë me atë që do bëj unë? Jo, po kur thon bëri ju me krip. Pa, me sheqer, mund të ishte. Me sheqer, më fal. Edhe mirë. Bëri turshi. Lëngun e turshive jam. Kush mua bëhet filxhon? Po mirë, sa janë ngulur deri tani sa vaksina apo? Numër nuk e di, po kryeministri. Pëllumbi perua. Mjek pëllumbi, po mjek praqëhuet. Domethënë këta që dalin televizor gjithmonë. Po mjek çfarë janë këta ekspertët? Më të famshmit. Edhe nuk e di, do fillojmë ndoshta infermierët. Do të them për neve ndoshta, s'besoj se arrin deri te ne, po. Me kismet. Me kismet. Po. Ndërkohë po qarkullon një fotomontazh shumë i lezetshëm i pëllumbi perës me flokë gjata që thot deri tani nuk kam asnjë efekt ashtu. Ka me gjithë këta me Ramën, me Fevziun, i kishin mbir flokët e thonin s'ka asnjë efekt deri tani. Gjithsesi un shpresoj që mbase nëse ka efekt ansor ti je super fuqi. Të bëhemi kështu mutant. Çfarë do doje ti, Alex? Unë do doja të ose të fluturoja ose të lëvizja gjërat me fuqinë mendore, me mendore. Po ti Anisa, çfarë do doje? Unë kam thënë çfarë do doja. Doja të isha e padukshme. Do të bëhem inxhinier. Kurse unë do doja të haja dhe të mos shëndosh. Wow. Okay. Kjo po. Zgjidhet edhe ndryshe kjo. Ç'kemi ndonjë të ngulur tjetër? Përmbytjet. Përmbytja ngulën keq atyre që u përmbytën në fakt, po. Ne s'ka ne qeshëm. Jo, ishte qeshëm me batutën. Shumë shi, për një herë është krijon përmbytje probleme, pastaj s'kam humbur. Anisa do shpjegoj biologjin. Biologjin. Është përmbytja dhe çfarë shkakton atë dhe nga se shoqërohet ajo. Pa. Në puntatat e tjera. Në puntatat e tjera. Po, si dhe antibiotikët që duhet të përdorni. Po, me sa kam dëgjuar unë shumicës së botës, domethënë ja kanë ngulur edhe dimri ftohtë edhe dëbora e madhe. Po na ngul edhe neve dita ditës. Filloi ftohti. Që i bje ngroja globale, dhe me thënë, po na pregatit. Arru, koje keke. Dhe me thënë, fillimi me njëhershme, rënja e me njëhershme e temperaturave janë pasoja të rënjes globale. Të rënjes globale. Fillim të po emision, shihemi të prejtë. Globalia ka rën. Globalia ka rën. Edhe e këshu, na ngullën pastaj ata që hëngrën atë darkë në Dubai. Super polemika. Oj e ngullur që ishte ajo. Unë se kuptoj njërë, letë hanë, për kë punojmë ne? Aman, ata t'jen mirë, pa mirë jemi dhe neve. Neve ngrani. Ta hanë ata, pa ngrani jemi dhe ne. Po hëngrën ata dhe ne jemi. Barku plot. Barku, që të thonë në nata? Vazhdoj me Kinën. Ngulja në Kinë është se ka filluar një shpërtim i ri i koronës. U të keqë. Se ju mendua që zdo flisnin për koronën. Jo sot. Nuk ndodh. Ndërkohë,
Twitteri. Twitteri. Ja kanë ngulur Trumpit, keq fare, duke i fshir Instagramin. Duke i fshir llogarinë në Twitter kështu permanently. Oh, përgjithmonë, domethënë. Për është përgjithmonë, Anita. Kjo është shoqëruar nga polemika të paparë. Edhe në Shqipëri. Po po, gjithandaj. Për mendimin tim shumë mirë nga bërë se e meritonte. E meritonte, ishte çu legend. Është ideja që ka përhapur nëpërmjet accountit urrëtie, gjua urrëtie për kryengritje për bla bla bla. Një shumë mirë. Shumica thon ku është demokracia dhe fjala e lirë, po tani ka një kufi. Në mos gabohem, para pak kohësh Twitteri ka fshirë një ose dy postime po, Trumpit, praktikisht e ka paralajmëruar për t'i thënë që vllai, vllai, se ke mirë kështu. Po nëse polemika tani bëhet më e madhe nga që fituan këta të tjerët, edhe mendohet që e kanë instrumentuar ata të gjithë këtë lëvizje gjithë. Nëse janë çështje të thella i lëmë. Janë gjëra që smerin këto. Ne tani do fillojmë. Janë çështje të thella, por megjithatë, megjithse ndodhin domethënë për te oqeanit, kemi vënë re që shumë bashka dhe vetar janë përfshirë rëndësishëm fare në debatin çfarë po i bëhet Trumpit, dhe madje ka edhe disa prej tyre që le të themi janë indinjuar shumë, sepse deri diku është aktivizuar dhe llogari në Twitter domethënë për të solidarizuar me Trump. Shumë mirë, bravo. Aq mirë po bëjnë. Edhe unë se dija që ca kishin llogarinë në Twitter dhe jepnin lajmin në Facebookun, në mbyllën Twitterin. Aq mirë, po ja bëjnë saq. Madje, madje na ekzisto ka një tjetër platform që disa prej bashkëdetarëve tan po regjistrohen, që mbahet gjatë me si një platform e cila është tepër le të themi liberale, ku secili mund të shprehë mendimin e vet, dhe nga një kërkim që është bërë për këtë platform ka rezultuar që treqëreku i personave që publikojnë atje janë mbështetës të Trumpit, janë neonazist, janë neofashist, janë pjesëtar të Ku Klux Klanit. Po, sipas tyre, praktikisht sipas tyre, domethënë mendimi i lirë është të shprehësh urrëtitjen, racizmin dhe fobitë të tua, domethënë kundrejt të tjerëve. Dhe ne më mirë që nuk është mos i mbytet Xhaxhi Trump. Është mirë që mos e përmendim emrin e kësaj platforme, sa më pak njerëz ta dinë, aq më mirë për ne. Nuk promovojmë. Gjithsesi, kuptuam Alex që kjo po bëhet rubrika ngule, po bëhet rubrika jote preferuar, kështu që nuk duam të zvendësojmë, sepse tani do fillojmë me rubrikën e vërtet të preferuar të Alexit, që është Kush jeni dhe nga flisni? Alo? Kush jeni dhe nga flisni? Po bie një telefon, si gjithmonë. Alo? Alo? Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Kush jeni dhe nga flisni? Unë jam Sara. Sara, dhe nga flisni Sara? Nga Tirana. Okej, okay, miru pafshim. Dhe ky ishte fundi rubrika. Nuk e di domethën, unë kisha zjarr. Sara domethën ishte nxehtë, ishte shumë kalishte. Hajde gjeje tash kush është Sara, sa emra që ka Sara. Kurse tani ne do të flasim për atë që na pëlqen të gjithëve. Për atë që duam të gjithë të flasim. Lëre, po vazhdo. Do flasim për emisionet e javës, mendimet tona rreth emisioneve. Emisionet. Çësh moloqepsur në këto emisione? Çësh do bëjnë ata? Çësh mendojmë ne për çësh kanë bërë ata? Ne është e vështirë të zgjedhësh mes ka shumë trash TV sa ka. Ne jemi përqendruar. Ne jemi përqendruar te dy prej tyre. Sepse duam. Jepja Alex. Sepse është falas ta. Që të shohim dhe të flasim. Dhe emisioni i parë të cilin dua të përmend është emisioni Love Story. Sigurisht. Që është emisioni me dating, siç është edhe ajo The Bachelor. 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 Paktën e marrin ndaj Tyre do të nesër. The Master. Dua të jem shumë negative. Ja, duhet të jesh pozitiv. Gjithsesi, ka ndodhur shumë polemika këtë javë, duke qenë se tek puntata e fundit princi i kaltër na pas kaputhur tre goca brenda puntatës. Ua, pse është ndaluar? Jo. Faqe. E ndaluar, ja tash në faqe. Në sy. Po, në ballë. Ma ke syrin. Në ballë si ai princi
i barbardës. Vetëm te turku e puthen në ballë. Po, edhe ajo pastaj anglisht azan. Po pra, dhe gjithashtu revista Story ka thënë që ndjekësit e programit e kanë kritikuar princin se po luan me vajzat dhe se ato ai nuk mund t'i përdor, nuk duhet t'i përdor për dëshirat e tij personale të nxehta, domethënë. Të trupit vet. Të trupit vet, të shpirtit vet. Personale të nxehta. Ua, siç është ambitor, thos Sajmiri eliminoi Arianën me të cilën realizoi disa skena të nxehta në dush. Ta shti ka dy kontradita, do të thënë ka një kontradiktë më kontradita, kontradita të ma të mëdhaja në këtë histori dhe në këtë muhabet. Sepse njerëzit janë ndarë më dish. Më dish pika. Dhe disa, po ato më zdo, sepse disa njerëz thonë që e po mirë thonë. Tashti ai do provoj, ca se në fund të fundit një çun kemi dhe 20 goca. Ai do i provoj që të zgjidhim më të mirën. Po absolutisht, sepse ajo kështu tregu i gjithë gjallë. Si sigurisht të me provë. Deri kush kanë prova shok se. Ja, dhe në dush. Tashti me Arianën personale të nxehta. Deri me Arianën më sa duket. Ariana mallkon dushin, nuk do bëjmë dush në jetën e saj. Arianën, me dry shampoo. Shkoj në dush, po me sa duket si pas ka pëlqyer këtë dush, si se na eliminoj Arianën direkt sigur, mas dushit. Sigur e lante kështu, ta lante njerë trupin, pastaj kokën. Si kokën. Se ka të tiju? Po nuk e di për zotin. Më kupton, edhe disa persona do me thënë thonë që tashti, quni do shof njerë vërdal si lajt Ariana, si e qep atë copën. Gojen. Si e qep. Se rospje jam. Më kupton, si gatuan, kudi unë, me Linda, apo si fshin plurat Samantha, më kupton? Shumë mirë bënaj se dhe marrë vajzë për shpi. Po, po, aji. Jeni pos diti gjëra elementare si t'lajtë në të shpi. Ashtu të lumë, të bravo, se pra të po e, pra të duhet në usia fix. Dhe disa personat të tjerë janë indinjuar pa fund, sepse ky person në fjallë, do me thënë Sajmirua, është vërtet Miri. Po e trajtojnë si princ aty, sepse po bën qëti doj koka, do me thënë, është fiksja i haremi sultanit, si se kemi thënë. Po, për krajen e produksionit. Jo, përveç për krajes e produksionit, edhe vajzat që kanë shkuar atje, kanë shkuar me vedije të plotë, do me thënë. Po, kanë shumë në këmë, shumë. Për atë, për qëfar do ndodhe. Kështu që se cilin ban përgjegjësinë e vetë, neve thjesht mund të kritikojmë konceptin dhe formatin e emisionit. Dhe pavarësisht se ne nuk duam të, unë personalisht nuk dua të mbajan, absolutisht jo. Por sepse me thënë drejtën emisionin, me emisionet e dating më duken budalli, këtroç muhabeti, e thash. E thash, ja, e zona nga shpirti. E thash, se sa kishte një muaj që të mbante. E thash, unë më duken budalli, që më duken porralla me mbrec, më duken sigur janë të gjitha të inskenuara, sepse janë. Janë. Po këtë do ta themin dhe çajin. Gjithsesi, më duket më si ta themun etike. Që në qëfë se do ketë një emision dating të paktën të përzien, të ketë për shumë këtimo 10 quna dhe 10 goca, se sa të ketë për shumë një qunë me 10 goca që të gjitha i vërdalepse në kisi kur kjo është 20, ashtu, si kur kjo është i lyer me mjalt. Ore. Shiko, e pra, do me thënë pikërisht kjo është qështja, do me thënë që ne këtu sërse gjykojmë personat apo pjesmarsit në këto emisione, ne... Ja, për shumë dhe unë nuk duat ja ti. Me hedhi me to, nuk gjykojmë, hedhi. Më gjykojmë që të kemi të i bëjmë kokës, po të them. Rrëz këtyre formateve që dita ditës po e po shalojnë në... Jo, do t'i gjykojmë që të kemi të e dashur, mundësisht të na blokojnë Twitterin, sepse për këtë punë jemi, në momentin që ne jemi publik dhe në momentin që na ushqet kjo lloj gjëje, kemi të drejtë. Ne do themi, duhet pak më shumë krip, duhet pak më shumë piper, duhet hequr një çik kjo, ku di un, speci kuq se na përvluat, na. Po. Edhe herë tjetër bëni çik më mirë se na vdiqet për bukë. Ne që ta mbyllim. Kujdes me dushin. Po. A tani? Tani se nuk mos kemi llafe. Edhe një herë Onilsa, ka vërtet njerëz që lajnë një herë trupin pastaj kokën? Unë se di vlla. Jo, ti e the. Unë nuk e di, po mua do më shqetësonte shumë. Unë për shembull të shikoja që një djalë, ti isha unë për shembull, po ti isha unë për shembull në një emision dashuror. Po. Edhe ti isha unë ajo vajza që po i ashtu sto. Çuna? Po. Do i fusja gjithë në dush. I gjela unë njerë. Do i shikoja si lan. Pastaj do i vendosja sa kusha vle. Unë deri tani se kisha menduar në njerë këtë gjën pa. Kur të zjedh partnerin. Po tani e kam të ose po jam për shumë. Mund këtë njerës që lajnë dy herë kokën, një herë trupin. Ose po, këto mirë, këto pastaj janë. Do t'i lajnë dy herë kokën, dy
Dhe me dy tu ati? Dhe me dy, pa tjetër. A ti pipi, a i lanë juve kofshët? Të pulës, po! Jo, po se kam dëgjuar që stakonisht shumë njerëz. Lanë kokën, lanë trupin, lanë këmbët, po kofshët, jo. Po i lanë, more, po të largjim. Kofshët. Gati për zgarë. Kofshët. I përgatisim për zgarë. E mbyllim. Koku dhe Smeki Smeki. Historia zhvillohet në spitalin infektiv të Tiranës. Sa po kishte filluar dita kur qytetarët e thjesht duhet të bënin vaksinën. Doktoresh Merita delte dera për t'i thirur një nga një. Përshëndetje zotëri, mund të hyni. Faleminderit shumë. Dale një sekond, ishte Mira e para. Ha? Fal, kush është Mira? Neve jemi. Si juve moj, po neve ishim në radhë para juve moj, apo aha neve. Shiko, zonjë zotëria ka të drejt ishte ai i pari. E dashur, nuk kam kohë, lutem shumë, se po më pret një avion për një orë dhe duhet mbaroj një çik punë shpejt e shpejt. Po dhe mua më pret një traktor për një orë, se duhet të mbaroj punë. Aman, ore zotëri, se traktori do preset dhe 5 minuta tani, okay. Zonjush, ju e dini që nëse bëni vaksinën duhet të qëndroni të paktën një ditë në shtëpi për të parë si reagon trupi? Ama atë se vaksina është se është botox. Ne, tani të futem unë. Po jo pra të thash se jam unë e para, nuk e pak respekt për zonjushat? Qen ke zonjush? Pa, zonjush. Përshëndetje zonjush, që u em Qamil Beqar. Ose tri jam e martuar, që po thua? Po qen ke zonja termë, jo zonjush. Ua, që ke kompleti pa edukat, mos ma saro shumë nervat, hap rrugën edhe që ta bëj këtë drejt vaksinë, se nuk më qasin pasaj aty në Stambol pa vaksinë. Ua, më falë një zonjë, po në Stambol mund të shkoni edhe pa vaksinë, vetëm me serologi. Ua, që isha vërtet mi? Po që arri unë këtu që merën këtu me juve kotë? Prit zonjë, shku po shkoni? Në Stambol pra, ka ko për vaksinën? Okej, dakor, zotëri mund të hyni. Po ju doktoresh jeni... Jeni zonj apo zonjush? Zotëri, po qelë bëni era alkohol. E, po kam pirë ca me thënë të drejtën. Po para se të bëni vaksinën e pit? E, po i kam frikë gjilë për atë me. Zotëri, unë nuk mund t'ju bëj vaksinë ndërko që ju jeni tapë. Ju lutem ikni në shtëpi dhe kthehu një esëll. Kjo ishte historia e doktoreshës që nuk bëri dot as një vaksinë. Historitë të tjera edhe... Qa bën, moj? E po tani një vaksin për sefte do e bëjun? Po ti muam gjete? Hajde tani se për ta bërë kishe? Histori edhe më dramatike se kjo, do t'i ndishni në serit e tjera të radionovelës Popuj dhe Kësmete. Ete. Influencer World. Bota e influencerave. Erdi momenti kur Nilsa... Sa të lumtur që jemi! Së jemi të lumtur, jo, nuk jemi të lumtur, jemi pozitiv! Po jo se ka ikur Nilsa. Jo, Nilsa, po pikurisht, se jemi të gëzuar për shoqen ton që ka ikur dhe nuk do jetë... Se jemi vetëm ne! Po, të parën, të vetmen, the one and only, the roof of the roof of the roof... Më qyrythe! Përshëndetje! Sa e mirë je bërë sot. Faleminderit. Edhe ti që ke bërë shumë e mirë. Faleminderit. Duke që e the kot po hart. Nëse do ishte bërë të muaj, do ishte bërë më e mirë. Po muaj e futi lek. E futi reklamën. Ti do falas ai po. Po mund të them një fjalë. Okej, faleminderit. Ku kemi dasëm do të them. Po. E futi reklamën që në fillim. Që në fillim, si e ke kaluar e dashur? Mirë, super bukur. Me gocat jemi knashur të javë. Me gocat. Me shoqet. Po. Shumë mirë. Te shoqëri. Po, pa fund. Pa fund. Se ka një gjë, do më thonë, unë për shumë kam një qasje ndaj shumë të madhe ndaj këtyre personave që janë pozitivë. E për shumë nëse dikush, duke qenë se unë jam pozitive vetë, nëse është edhe dikush tjetër pozitiv, atëherë na ngjit pozitivitet. Rrife, vaksinën e ke bërë se thonë që VIP-ave ose personave që kanë shumë influencë. Të them të drejtën, mua më morën direkt në telefon. Të lutën, a? Dhe më thanë. Rrife. Po. Haj, thashu. Rrife, tha. Haj, të ti. Haj, thashu. The next day. Dhe gjotha. Kemi sjell, tha, 5 vaksinat e para, tha.
Një tha për të është ja, ja. Një është për atë. Atë, të madhin. Okej. Okay. Po po. Direkt thash e dyta për ty. No. I thash po tre të tjerat? Tha, këto tre të tjerat janë që ti t'i japësh, shu ti bësh giveaway. Pra, për sot kemi vaksina. Po. Si produkt. Oh, ja, në fakt ja, ja, shiko. Çfarë dua të them është që i thash, shiko, unë e vlerësoj shumë i thash të nga ana juaj. E pare thash, unë nuk marr clearing i thash. Se donin që unë të bëja vaksinat edhe ti bëja reklamën, më kupton? Ajo, mos prano asnjëra ashtu. Por, i thash e para unë nuk bëj clearing, e dyta pastaj thash le ti lëm popullsinë që ka më shumë nevojë. Pa. Po. Që ka më shumë nevojë dhe unë thash të bëja më mirë për popullin, për vendin tim, për Shqipërinë dhe shqiptarët. Ndonjë shans ne të hy mik? Janë ekzistojnë akoma ato tre? Jo, sigurisht që jo, sepse unë me solidaritetin tim edhe me si quhet kur je kështu altruizmin tim, u tregova shumë pozitive dhe altruiste dhe thash le ta bëjnë të tjerët. Po, do të thënë tre vaksina për 8 milionë njerëz. Do ta bëjmë, e bëjmë kështu si 8 milion kuore në Shqipëri. Si e me kështu. Kur vajtëm 8 milion. Vajtëm e riprodhojmë gjatë karantinës, kemi riprodhuar. Kam përshtypjen 8 milion nuk kemi, sepse po ishim 8 milion shqiptarë atëherë unë do kisha më shumë followers, okay. Wow. Po mirë, miqyrife çana ka sjell sot çapo grupti. Atëherë, duke qenë se jemi tek vaksinat. Aha. Kam sjell një produkt shumë interesant që mund të duket pak i frikshëm sepse vjen me një gjilpër. Dhe është një shiring. Fantastike, më thënë këtu. Dhe ka shumë funksion. Sigurisht. Kjo ka shumë funksion. Sigurisht që ka shumë funksion. Atëherë, mund ta mbushni me uj me kryp. Të lagni komshiun, sigurisht në vegjë. Me uj me kryp, me uj me sheqer, mund ta mbushni me çfarë do lloj asortiment. Me çfarë do lloj më seriozisht? Po pse? Pse? Cila është, domethënë pse të duhet që ta mbushësh me uj me kryp ose me uj me sheqer? Sepse mundesh. E para, e dyta, nëse për shembull ka një gjë të mirë që nëse smureni një ditë, mund ta mbushni me çfarë do lloj ilaçi, ama e keni në shtëpi, nuk keni pse prisni për shembull. Ti do shkosh për bler ilaçet, po gjithsesi s'ke pse bler shiringën, se ke. Zë. Tjetra që është akoma më e rëndësishme që unë e përdor edhe vet, mund ta mbushni me botox. Oi. Ah, et dashur. Kështu që unë më fal, do të pyes se jam ignorante fare në këtë fushë. Po, patjetër. Tani botoxin e injekton vet në fytyra, ku di unë. Tani, gojët e liga thonë që duhet ta bësh tek profesionist. Po, kjo si tjetër vërtet. Sa gojë të liga fix. Ça javës ky. Ashtu. Por, kur je vet si unë për shembull, që jam edhe skin carer, që jam edhe e aftë për të bërë make-up, që jam edhe traveler, që mund të bëj shumë gjëra, jam multitasking. Nëse je i aftë për shembull si puna ime, që i kam mësuar këto me disa video tutorials në YouTube, mund ta bëj edhe vetë për shembull. Po mirë, unë mendoj që është mirë të fillosh të bësh tutorials për ndjekësit e tu në Instagram se si të injektojmë botox. Po, pastaj ma mbyll YouTube. Oi. Dakor, trythe. Shiko, pyetja e fundit, gjilpëra është plastika apo është old school, është qelçi që mund të ripërdoret? Zemër, jetojmë në 2021-shin. Fak. Le t'i themi jo, ose më sa. Ja, se do i themi. Të vjetrës të themi jo, gjithmonë. 1, 2, 3. Ja. Ja. Le t'i themi jo të vjetrës, le të qëndrojmë të plastika, sepse po injektojmë plastik, kështu që. Bravo. Edhe shisha duhet jetë fix. Dhe ndihmojmë edhe në ambientin, domethënë është fix në ngjyrë. Po. Si mishurifja. E rëndësishme është të jemi mirë ne përbrenda, po ambienti s'ka fare rëndësi, okay? Po, të plas bomba aty të shkrien akullnaja, të rëndësishme është që rrythja ta ketë muan pranë që make-upi sa ti jetë perfekt. Ju dua shumë. Follow rrythen se na çmendi. Google. Jemi rikthyer në rubrikën ku ne tregojmë ato që të palarat tona, ato që s'duhen treguar. Ne tregojmë palarat fare. Kjo s'është drejt.
Po, i bjem rreth rrotull pak a shumë. Jemi në rubrikën Google Search, ku ne tregojmë se çfarë kemi bërë search gjatë kësaj jave në Google-in ton për katës. Dhe mund ta filloj unë? Kam deri në këtë javë. Javët e tjera sikur smasho. Pa një. Atëherë, un kam kërkuar Surviving R. Kelly documentary, që është një dokumentar. Do me thënë dokumentar e quhet Surviving. Po, Surviving R. Kelly. Po e hap pak me nota të rubrikën. Sepse është një dokumentar që flet për marrëdhëniet e R. Kelly-t me fëmijët që ai ka Për neve ignorantët kush është R. Kelly? R. Kelly është I believe I can fly. Oj, sorry. Supozohet, dhe jo vetëm që supozohet, por R. Kelly është vendosur edhe në përpara gjykatës, gjyqit, për këtë çështje, për faktin që R. Kelly është ashtu është. Si thon. Çështja është thon. Jo kur të dënojnë, jo kur të dënojnë, po. Si pa fajshëm. Jo. Kur ta akuzojnë, po. R. Kelly është, unë se a them për lajme, R. Kelly është akuzuar për faktin që ka molestur, ka abuzuar me fëmijët, me fëmijën në moshë. Nuk e dinit ju këtë? Kjo është bërë madhe para sa vitesh. Madje shumë këngëtar, si për shembull Lady Gaga, ka dalë dhe ka thënë që madje ka hequr këngën e saj me R. Kelly nga YouTube-i për të solidarizuar me gjithë çështjen. Është viktima, absolutisht. Edhe ka dalë një dokumentar, është i ri ky dokumentar? Po, jo, në fakt kam përshtypjen që ka dalë në 2018, në mos gabojmë se unë kërkova, por akoma në 2019. Është i freskët pak a shumë, kanë dalë vajzat të cilat tani janë të rritura dhe kanë treguar eksperiencat e tyre dhe unë e kërkova për ta parë se ku mund ta shoh këtë dokumentar sepse mu duk shumë interesant. Tjetër. Un kërkimi im i Google-it për këtë javë janë macet. Jo. Gomerët. Janë krizat e ankthit në publik. Ua, le. Tani do thoni juve, çka e Lexi do të thotë që flet për krizën e ankthit në publik? Po ju shpjegoj një histori tepër që tingëllon domethënë si histori qesharake. Un jam një person që nëse dal në skenë dhe përballë meje kam 800 veta, jam shumë komod dhe nuk më kap asnjë krizë paniku. Në momentin që shkoj poshtë te dyqani bukës të blej një bukë të prerë, edhe një dhall. Një lall. Aty zaj më kap ata. Ose ke problemin me ato që blen, domethënë me produkte, do çfarë t'ia zgjidhim të hall, Alex. O plak. Tash ti nuk e di unë këta. Aleksi më i motor. Unë di vetëm që kjo. Qa do thoje ti, ha? Hajde zihemi. Hajde zihemi. Hajde zihemi këtu. Me një drumë dhe vjen në veta. Unë panikojnë po dola për para shumë njerëzve. Për shumë dhe kam shumë problem të flasë në publik. Ma fa të merë. Pra dhe së në flesë nga folë në rukë të më. Jo, unë nuk e kam, unë nuk e kam të merë, sepse... E ke problem të asësh publik? Në qofë se e ke vërre... Ka turp. Në qofë se e ke vërre, në qofë se e në skenë, ke një distancë sigurie, midis te edhe njërës. Pra, po janë të gjithë sytë të përqëndruar, veshët sytë të përqëndruar të këti. Unë këta kam shumë problem. Në mua kjo do mjep të atak paniku, ankti, qaj që e... Po të shkoj të blej bukë dhe dhall. E po tash i ku diun. E po kshu ashtuni tani. Po ti çka ke kërkuar të ti nxjerrim ty të palara? Po un jam rënd fare të thënë, sa ka filluar viti un kërkova kur është festa e parë që mund të bëjmë pushim. Gjithë hallet e shqiptarëve. Edhe nuk e çova deri në fund sepse për çam thirri mami pastaj edhe fare. Shpresoj të jetë tani afër, kam shumë nevojë për pushim. E di kur një ditë jet. E di kush është festa? Është 16 janari, ditëlindja ime! Pse në 16 e ke? Neme. E ke pas ne, jo, kur i bie? Nesër. Nesër. Nesër është ditëlindja ime. Do vetëm që është shtun të hënën e kemi pushim. Bravo. Bravo. Yes, Gaga. Un kam kërkuar where does vanilla flavoring come from? Që do me thënë nga vjen shija e vaniljes. Aroma e vaniljes. Nuk po e them se nga vjen, por ju lutem bëjeni search në Google edhe ju dhe do habiteni sepse unë u habita. Seriozisht? Mua më than që kërkoje dhe unë e kërkova. Ja ta kërkojmë.
ja të bëjmë një kërkim të shpejtë nga vjen shija e vaniljes. Më fal, nga vjen shija e vaniljes, nga vanilja, nga bima. E di dhe unë kështu mendoja, po kur e bëra Google, kur e bëra në search, domethënë, ishte super e çuditshme. Chemical compound used in vanilla flavoring and scent comes from. Okay. Kërkojeni. Kush e kërkojeni vet? Një sekondë më lër ta shoh edhe unë. Oj! Oh my god. Bëjeni search dhe bëjeni tani. O zot, që ka e të mërshme kjo. Shumë e të mërshme. Që ka skandalose. Është çudi e madhe, çudi shumë e madhe. Shiko, tashti, unë kam edhe një kërkim tjetër, do me thënë që kam bërë në Google, duke qënë se kam një projekt të ri që do t'a bëjmë me Vezirën, ja t'i bëjmë edhe një qik reklam këtu. Dhe okej, kërkimi im ishte ide për fustane. Se më duhet kostumografi për zonjën e rënd që të dalë aty në videoklip. Do të lidhi me myqyrrythën. Të më lidhi. Ua, fix. Myqyrrythja të gjen. Po pra po. Falas. Ajo është ideja. Kjo është prash. Se është influencer. Shili. Kërkimi tjetër është shumë boring. Imi ishte sa kilometra janë 2.46 miles. Në më nuk të... Milje. Milje. Miles. Edhe ishin ca varja, do me thënë të rëndësi. Edhe ishin ca varja. Kërkoj e një vetë. Ja, po sinqerisht. Këtë vetëm ne do kërkojmë për ju. Këtë të vaniljes duhet të kërkojmë. Kërkoj e një, ja u këshilojmë. Ja. Ja u ashu, ja u shu. Sidomos ata që kanë qef shijen e vaniljes. Në, po, po. Pra nda e kërkova dhe unë, se kam shumë qef. Shpesoj të vazhdojni ta keni qef. E kemë qef, Nilsa? Nuk më vjen mirë ta pranoj, për po e kam. Dhe ishte Google search i për Google këja. Search. Google search. Search. Çaj. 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 Rubrika e dytë e preferuara. Jo, me e dyta. Ja, ja kemi rasur në fakt. Rubrika e disat. Jo, ja kemi rasur, e kemi thënë dherë tjetër, nga që është thashe the me gjikshu. Po që, ku... Si shpëton gjëhti. Juluta... I vinte veshi, i vinte veshi. I vina ato thashe the me të... Ska fajsh. Po thashti, do mos do se me këtë... Do me thënë, jemi në showbiz. Jemi, jemi. Dhe në showbiz thashi të vjen aji lafi vin vet, të veshi. Vinve, dhe mua këshumë vin thashe the me të... Po, po, e. Edhe unë, jo, kur. Unë me thënë të drejtë... Tani po erdi, tani unë do e... Tani do të do japi mua betet, dhe ja themi dikuj tjetër, se s'ka po, në barë për brënda. Nuk jas. Po normale. Dikujt, dy, tre të tjerë. Po, pastaj që ti jemi realist, do me thënë, tashti, thashtë themet tona, nuk është se janë, do me thënë, që neve vajtëm i digjuam edhe, ja, u solëm këtu me njerë. Janë sheshit, kam dalë. Ne i gjetëm mes jush. Njerëzit janë prononcuar, le të themi disa polemika janë bërë, neve thjesht i marim, i trajtojmë edhe i flasim. Se do punojmë ne. Po do mos do, tashti kjo punë kështu është, dhe rubrika e sajt është pikërisht kjo gjë, do me thënë, që neve diskutojmë për këto ngjarjet më pikante që të mund të ekzistojnë. Pikante. Dhe le të fillojmë me ngjarjen e parë që nuk kishte si të ndodhte ndryshe, përveç se të përmendim të parën dhe të vetmin programin për puthen. E kishim harruar. Harruvëm. Një nga gjërat, le të themi, më pikante dhe të nxehta që po ndodh me përputhen, përveç faktin që po na serviret, nuk e di, domethënë, çdo ditë të javës në televizione, në rrjete sociale dhe në ëndra mundësisht, do bëhet një kështu që të na dalë në ëndër. 2.8 milion klikime kishte një video që pashon, se më mund të cilaj. Bravo qof. Po, bravo qof. Lek që keni bërë. Shtypje ishte te komentet, ishin gjithë këta që futeshin e thoshin njerëzve, më ndiqni te kanali im në YouTube, subscribe. Po tash normalisht do ta përdorin, do punoj. Po normal. Ju është denuncia ta shfrytëzojnë. Ashtu është. Nuk ka qenë vetëm një portal, po kanë qenë disa portale që kanë filluar të bëjnë, le të themi, disa akuza drejt banorëve, do thoja. Këtyre, po se si Big Brother është, po. Po pra, është për si Big Brother, le të themi pretendentëve apo konkurentëve, se nuk as konkurent nuk mund të quhen, të përputhen. Dhe akuza e famshme është që le të themi çdo gjë atje është e inskenuar dhe nuk ka mundësi. Person. Po, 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 po,
pamundur. Ka mundësi sta dush. Dhe personat që janë atje, le të themi që kanë nga një jetë tjetër jashtë kamerave. Një jetë të dytë. Një jetë të dytë. Dhe këto, le të themi, thasha theme theme thash, kanë dalë si pasoj e disa fotografive. Një jetë të dytë me një jetë. Sepse do thoni juve, sepse do thoni juve që e ke parasysh tani nuk ekzistojnë më paparacit, por me një program si përputhen çdo person është një paparaci. Dhe shumë nga le të themi pjesëtarët e përputhen kanë dalë aksidentalisht në për fotografi, kështu e ke parë si poste për pjesë. Tirana është e vogël, në i ka kapur ajo. Dhe një nga polemikat e fundit ka qenë për Muratin dhe Sindin, që kanë ngritur dyshime se mbase ata njiheshin që më përpara. Domethënë dhe atje të përputhen bëjnë sikur nuk njihen apo. Është turk, ë? Domethënë po, Sindi gjithë deri tani ka bërë këtë lojën që ka thënë që un nuk njihem me njerëj edhe po. Nuk molloqepse me njerëj. Vetëm për ta ruajtur veten që kur të vi Murati ti e gat. Kur të vi Murati, domethënë ta ket molloqepse. Ashtu si tua prezantonte atyre shtëpisë i rastit nga Kina. Jo po njofa. E ftoj aty në emision. Gjithsesi për sa i përket Muratit, Muratua është le të themi komplimentuar nga shumë platforma online si çuni më i edukuar. Po, i përputhen. Po, nga që fletë shqipe. Sepse në fjalorin e tij ka shumë faleminderit, të lutem më fal. Fjalët magjike. Edhe un turqisht vetëm kaq di. Fjalët. Faleminderit, të lutem dhe më fal. Fjalët e famshme magjike ndonëse. Ti ke dhe un mendë një emision anë nga Turqia se mbas të dalë kështu si gocë sjellshme. Jo, kurse un e disa mendoj, kam përshtypjen që nëse dikush do fam, dhe për shembull jeti e lidhur për shembull ose e martuar? Jo. I thua jo. Okej, okay, sapo ja çaj, opa. A nisi të kemi bëj çajra na kontaktoni në numrin e telefonit? Follow në Instagram. Follow, hajde ku i kam çunat, jepini këtu se çuna dhe goca se si. Kemi çuna dhe goca çat të dal. Ja në Vladimir domun. Dale, jo çat të dal. Ku i kam çunat e respektueshëm. Jo çat të dal, nuk është çat të dal se ne kemi me Kimet çupën. Ku i kam çunat që thon faleminderit. Dhe ju lutem shumë të gjithë pretendentëve si fillim do na kontaktojnë mua dhe Nilsën, që të marrim aprovimin. Që të marrim aprovimin ton sepse për çupën duam një burr të hajrit. Të hajrit. Mami im po ju adhuron në këtë. Ashtu. Dhe polemika tjetër, le të shkëputemi domethënë nga përputhen, pavarësisht se unë do thoja thjesht për shkakun që çiftet e martuara thjesht të shkojnë atje të bëjnë sikur një snifen edhe të ku diun të marrin fam. Si ti don fisit. Ashtu. Të heqin vetëm fotot e martesës se mund dalin në shesh. Polemika tjetër ka ndodhur shumë kohë më parë, me thënë të drejtën, por së fundmi është qartësuar pasi Albi Nakua. Ja, është prononcuar për sa i përket konfliktit që ai ka pasur me balerinën Graziano. Shumë nga njerëzit, le të themi apo publiku, janë ndjerë kohë më parë konfuz për sa i përket largimit të Grazianos nga programi që Albinako bënte atë koreografinë. Dhe shumë njerëz menduan edhe që mund të ishte një problem personal midis tyre, që ku diun janë zëna, se di çfarë. Dhe me sa duket Nakua është prononcuar dhe ka thënë që me tyre çdo gjë është okay, por Graziano janë pas ka folur. Poshtë ja pas kanë nxjerr. Ashtu. I ktheu një përgjigje jo të mirë, le të themi dikujt që ishte si për tyre nga një drejtor. Ato lart, bravo. Dhe normalisht, nëse i kthen një përgjigje jo të mirë atij që është si për teje, do të thonë se kanë hequr probleme me Albin, po kanë hequr se nuk ka qenë kështu si Murati, nuk sillej mirë. Nuk ka thënë faleminderit dhe më fal. Nuk ka thënë faleminderit dhe më fal, ka thënë. Tash gjithsesi kjo është thjesht versioni i Albinakos, si Doris, nuk e din versionin që shpresojmë ti zgjidhin, se nuk e di, flem dhe gjumë. Po, absolutisht, domethënë është mua më duhet të pi ilaçe gjumi vetëm nga kjo histori, sepse nuk më zë gjumi. Imagjinoani sa. Nuk kisha harruar që ishin zënë këta, po nese. Po i nxori kokën tash, e më kupton, më sqaroi ai, tha, kshu tha, domethënë. Kshu tha. Si, kshu. Sqaruar, çka ka gjëra për të sqaruar? Mos i mbani për vete. Brenda se nuk flenatën. Pëlqet, vjen një moment që ja jep bam.
Si thaj, do flasë po plasë, tha, kështu që për të më njanuar dhe angthin. Ashtu, nxirë atë që ke brenda, se të bën dëm, tha. Dëgjuam, thoni. Ashtu. Ash. Dhe Flore vesh apo jo? Për këtë javë ky ishte çaj i nxehtë. Vim tani me klasifikimet, rubrika ku ne japim mend sepse kemi dhe sepse mundemi dhe sepse gjithë ne. Shfalas. Shfalas mbi gjitha, se shfalas dhe mbi gjitha se është puna jon, tu do të na shkëmbë. Marrim lekën për këtë punë. Këtë javë do themi se çfarë duhet të bëni ose të mos bëni. Ose të mos bëni kur doni të ndaheni nga i dashuri e dashura, nuk po shkojmë te burri gruaja se thon pastaj as i dukon. Serioze gjë pastaj pa. Jo, jo, mos u ndani. Nga burri e gruaja, domethënë po që martuar mos u ndani. Keni çfarë? Edhe po të mos jeni rahat, mos u ndani se flasin njerëzit. Atëherë unë them që kur doni të ndaheni pikërisht të shkoni tek përputhen. Pa i thënë fare atij ose asaj, shkoni atje sa ju shen në televizor, ai do ndajt vetëm, thënë se do keni edhe këtë luksin të thoni, më, jo, e ka ai luksin të thotë ndava. Vazhdoni. Ai Alex. Këshilla ime është mos komunikoni me njëri tjetrin. Për shembull, Chelsea i çdo problemi është mos komunikimi. Madje, jo vetëm të mos komunikoni, por të sigurohuni që të jeni sa më pasiv agresiv të jetë mundur. Për shembull, nëse i dashuri ose e dashura ju thotë që po ç'ke sikur si e mirë, mirë jam thonë. Pse nuk të duke mirë? Jam shumë mirë. E ke parasysh, dhe kjo le të themi do ta rregulloj. Dhe shkatroj marrëdhënien tuaj dhe ja ku u ndat. Hey! Kurse për mendimin tim, nëse doni që të ndaheni nga i dashuri apo e dashura, hapjeni mesazhet. Po lejani sin. A lexojeni mesazhet, po mos ktheni për gjë. Lejeni rit. Me mua do ndahesha direkt me këtë. Kaç kisha unë. Është dorë me një. Kurse unë do thoja që të Chelsea i dytë se ajo që ta lexoj sipas është të keni një llogari Facebook ose Instagram, vetëm të keni të përbashkët. Po. Ju sigurojmë që në kryet muajit të ndaheni. Po. Llogari të përbashkët. Po. Fix. Është mrekulli, domethënë, për ata që duan të ndajnë, hiqni dorë nga passwordet e ndryshme dhe nga llogaritë e ndryshme dhe merrni vetëm një. Mjafton të vi një mesazh që ngacmon dikush, ja kaq. Kaq, mbaroj. Mund t'i thoni një shoku. Okej, lere se. Mos t'japim shumë ide. Po film. Tani ti po thua domethënë që mund t'i thuash dikush se. Po dikujt që më shkruaj ti mua kështu kshu edhe ai e shkruan dhe hop. Ah. Ai e shkruan dhe hop. Okej, pse po shihim ti kështu? Se po na vini ide se bën saka, ose. Jo, jo. Sigurisht që është të gjithë sakazën. Të gjithë emisioni jon është saka. është saka, po, është saka. Një nga mënyrat e tjera me të cilat juve mund të ndajeni është që ta denonconi në polici të dashur ose të dashur. Nuk e di, domethënë, shpikni një histori dhe thuajini që për shembull je lidhur ti me të dashur, jam i lidhur unë për shembull me të dashurën time. Etë te policia i them që dëgjoj, e dashura ime shet drogë. Alex, mjafton ndajesh, pse i shkatrosh jetën? Jo, po pse? Jo. Se, jo. Jo, shiko, nuk jemi njerëz të shëndetshëm. Ashtu. Duhet ne bër sa më shumë toksike të jetë mundur. Absolutisht. Një mënyrë tjetër për shembull është pikërisht duke qëndruar në të qenurit toksik, është që duhet ta lejoni që në fillim të lidhjes, për shembull, duhet ta lejoni që të jetë pasiv, kështu. Posesiv doja të thoja. Tipit Ku ishe? Ku je? Pse i ke hapur s'ma ke parë? Pse i ke parë s'ma ke hapur? O plak. Pse s'ma hape? Pse ma mbylle? O mirë, ju nga kush derisa derisa të filloj muhabetit te këto, më ço foto ku je? Tipi ti thotë jam me shoqet, më ço foto me kë je? Jo, e di sa do ishte më bukura që të jenë për shkakun të dy çifti në krevat dhe ti çoj mesazh, më ço foto ku je? Se nuk të besoj. Nga baja, ku e në kuzhinë, që foto? Që foto? Që po gatuan, fasule, foto? E realisht, do me thënë, asë njërë se kam kuptuar pse qiftet e kanë vërre, do me thënë nga rasti që kam parë veqë,
disa çifte kërkojnë foto për të siguruar se ku është tjetri apo se çfarë është duke bërë. Unë them që këta jam njerëz që kanë vetë probleme me qendrit jo të ndershëm ose ashtu si ta quaj. Jo, ndoshta është ndershëm, s'kemi pse i akuzojmë. Mund të jetë ndershëm vetë po. Unë kam përshtypjen që nëse ke besim te dikush, vazhdon marrëdhënie. Nëse nuk ke besim, thjesht lëre të shkojë atë njerëj, pse ja nxin jetën duke kërkuar foto edhe fakte. Është një shprehje popullore thotë që zakonisht më shumë xheloz janë ata që tradhtojnë. E pra, këtë po thoja. Me kaq? Me çka kam pa un? Vëreni gishtin kokës? Nëse premtojmë që një herë tjetër do jemi më pozitiv, domethënë do themi si të gjeni nuse. Kur do kemi ndonjë dasmë more. Si të bëm fik, si të gjeni nuse. Mos flisni me nusen, shkoni direkt te prindrit. Nëse kjo është një tjetër temë, këto të gjitha janë le të themi sarkastike që ne të bëjmë një dorë gallat. Më kuptoni? Dhe mbetet një doçkë gallat, siç e themi ne nga Korça, se jemi pe Korçë, dhe vetëm për të, siç e thotë edhe Ryfja, për të transmetuar pak pozitivitet. Ku është Aleksi? Si gjithmonë, duke bërë nevojat e tij personale të trupit të tij. Personale. E le gjithmonë Aleksi çdo të premte në këtë orë ka orën e vet. Le të gjithë javës edhe e shkarkon sot. Se që ka këtë ai këtë ves, nuk e di. Po gjithsesi, domethënë ndodh gjithmonë që ne sigurisht krejt rastësisht na dihet telefonat. Alo. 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 Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Na kishte marr malli drejt me thën. Përshëndetje, po ju telefonoj nga platforma e internetit shpirtratëvetmuar.com. Si kam me qef sot. Aha. Ju jeni abonuar, më rezulton këtu mua dhe keni përfituar një telefonat 5 minutëshe falas për t'ju mbajtur në shoqëri duke qenë se askush nuk jam marr. Nuk jam. Jo, kush? Alo. Alo. Duke qenë se le të themi nuk po gjeni një person me të cilin të shkëmbeni dy fjalë. Ma, do më thonë juve po na ofroni këtë shërbim me juve, jo me njëri tjetër. Ashti, vetëm unë do më thonë jam këtu, sepse kjo është puna 7 që unë dhe edhe të kjo paguem shumë keq. Por gjithsesi jam këtu për të dëgjuar dhe mund të më thoni çfarë ju shqetëson. Jam gati që për 5 minuta të dëgjoj hallet tuaja që pastaj të shkoj të pij një gotë ujë sofë. Tani ne sërse kemi në i halë shyshur zotit për momentin. Kur merë ti do me thënë kur merë ti ne gëzohemi më shumë. Tani me qënë se jemi këtu edhe ti paske 5 minuta ko për të folur me ne, qa halë ke ti sot për shumull? Na trego ti se ne të dëgjojmë ne. Jo, unë personalisht nuk më lejo të prononcojmë sepse kjo telefonat është e regjistruar. Unë duhet të them vetëm që jam këtu për t'ju dhënë juve support dhe pozitivitet brenda këtyre 5 minutave dhe kisë zotit ja dalë t'i kaloj këto 5 minuta se për zotin do hidhem nga kartit. Po ja, për shumë, më jep pozitivitet se po të them unë ty që këtë javë kam qënë një qike mërzitur. Qfar do më thoje ti mua? Qfar loj pozitiviteti do më transmitoje? Pse ke qenë e mërzitur? Që të shqetson? Po kam qenë që këshu si pa qef, si... E ke për asu shveti këshu si kur se e të ndo një herë. Tashti, më lejo të të bëja vetëm disa pyetje. A punon ti? Po, punoj. Ndërkohë jam duke punuar. A jeni një lidhje? Për le të themi që po. Gëzon shëndet të plot? Po, le të themi që po. Atëre, me lejo të them vetëm një gjë. Unë kam 26 orë që po punoj në këzë. Po. Kam 4 minë që po më vërpita në vërë. Se kam një poset këtu afë. Pyr 26 kafe që të dalë. Nuk mbaj mend ku e kam shpinën, nuk mbaj mend emrin tim. Unë bëj majtë më shmpirë që pardje dhe nuk më lëpisë. Dhe personalisht nuk e di dhe me thënë në qoftë se doja dalë. Kështu që të lutem që jesh pak më shumë pozitive për jetën tënde, sepse i qënë ke e bekuar. Jo, unë të them të drejtën në gjithë të halë që pas këti. Po pra, dhe unë daj thash që kër na mertin telefon, na vjen turp të themi kemi halë. Ose jemi të lodhura. Po për shembull, po sikur të them unë që kam një problem në dashuri.
Qa problemi me dashuri ke me të dashurin? Po, ja kështu sikur s'po na ecën për shembull. Çfarë do më thoje ti mua? Unë do të thoja thjesht që ecën, secën, shtyje, mbajnë. Po mirja ti për shembull vet, ti si e ke marrëdhënien në dashuri? Unë marrëdhënien me dashurore të fundit e kam pasur në vitin 83. Ua. Se sa vjeç je ti? 102? Dhe me sa kam dëgjuar poshtë për pjetë, kam qenë e martuar. Me sa kam dëgjuar poshtë për pjetë, burri im më thotë që më ka vdekur gruaj. No. Po fëmi keti? Fëmi më duket se kam mërë dy aksidentalisht, po se ku më vajte nuk e. Ke qenë në punë besoj në atë moment. Kam qenë në punë dhe di që njeri prej këtyre fëmive punon të zyra ngjitur. Që sa doli, u fut me njerë në punë këtu në këtë call centerin që është. Aty do plaket. I pas kanë gjarë të jamës. Me sa di unë këtu jemi familiarisht, por që nuk kemi mundësi të atakojmë njëri tjetrin sepse punojmë në reparte. Po ku hati? Qa hati? Unë ha vetëm njerë një javë, në del koha, të të bëj një pyetje. Po. A ndihesh më mirë? Mirë. Super. Super, domethënë. Do na japësh numrin tënd personal dhe sa herë të kemi kriza të tilla depresive gjatë ditëve? Po, gjatë javës. Unë personalisht dua të të marr në telefon. Mjafton të thuash ti ç'e hallesh ke, edhe unë direkt bëhem shumë mirë. E di që është egoiste si gjë, po? Asi unë ta thash, unë s'mbaj mend emrin tim, jo të mbaj mend numrin tim. E emrin s'na e tregove tani ti, tash s'do ta tregosh vetë, unë e kuptoj, po. Zan, jo. Nuk e mbaj më. Kur të kujtoj më ju marr në fund. Me ç'a fillon? Me ç'a fillon? Të lëm një gjë? Ha. U kujtova. Ha. Emri më vjen shumë keq 5 minuta të mbaruara. Sa doja të të ftoja që një herë të na vish në studio, kemi një influencere shumë pozitive dhe besojmë do të bënte mirë një bisedë me të. Po. Kështu që do të qëndrojmë në kontakt. Mirë? Mirë, mbasë si përmi kur të vi viti e ri 2005. Okej, papshim. Dhe kur të tere Lerë në lëngë show. Këta po më thojnë komendjen e madhe. Jo bre, kom kryt e madhe. Endrat në dhaja, vizionet në dhaja. Edhe ty po duket sigur shesi me. Jena ndryshëm, ti menon ndryshe o menon ndryshe. Tash, kush problemi pse unë jam gabim edhe ti e shkëllqyshëm, a? Unë se kam meni në madhe, veç ti e pas kim lefin e madhe. Qa kam faj unë që kur sunala dhe kurën e kurës nuk gjitha rat? Me pluhur mbalt, me djersë me gjak, kërkush nuk ma fali, kërkush nuk ma dha, kërkush ma tregoj deri sa shkova e mora dhe tash me gjykoj se kur jam në gjykat, jam rrit në emigrim, pa buk, pa lek, pa stil, pa qet, pa roba, pa vesh, pa shak që kam desh, pa shqipri dhe shket. Me lot, me ja, ne ja se këtu që zë më gjes, me një pa unë gjep me ongër një drek, shqyqyr që si kisha dhe i bona krevet, për mu rriqet, me mu s'ka se qaplet, sojnë se ndryshova normal, se qapret. Ta shtuj, jam fejk unë them, yes, snake. You think I'm sly? I think you're bait. Është çudi e madhe shumë. Çudi shumë e madhe. Ta vesh rrezan se shohin drejt se puna këtyre është pa veç tjert. Wow. Faleminderit. Wow. Pa fjalë. Horoskopi shqip. Horoskopi shqip. Horoskopi! Erdhëm te horoskopi. Oj. Oh, tani çdon çfarë thon yjet për ne? Çfarë thon yjet? Ja ti hapim yjet. Çfarë? Mos hap yli. E hapi. Yli. Ta filloj unë me dashin. Kush e ka hapur? Se çega. Filloj. Akoma. Sa nisën, e kemi tetën pak se për pa përgatitur sot. Jo, me çaj. Përgatitur me jam, ja hapa. Dash, po përpiqeni të merrni lekët e siguracionit për makinën e përplasur, por ato të siguracionit s'jan budallënj, do e kuptojnë që e përplasë se je pa aft. Gjithsesi, bravo qof se je njëri që e provo. Demi.
Vendosmëria dhe këmbgulja jote të kam bërë kjo që je sot. I papunë me asistent. Bravo. O zot. Binjakët, do rregulloni marrëdhëniet me një kushëri të largët i cili u mban akoma i nat pse se ftuat në dasëm. Do sqaroheni pasi më në fund ai të kuptoj që jeni në fakt ende beqarë. Kur bën këto muhabete në fund që e plagu nda. Gaforia. Natyra jote kurioze do bëj që ti të gjesh pyetje për çdo përgjigje të mundshme. Wow. Do të thënë qëllimet e gaforës kanë vërtet papara. Tjetër muhabet. Leonia, Luani. Do gjesh dashurinë e jetës, por do kuptosh që ishte dashuria e vjetër që kishte bërë operacione plastike. Virgjërisha, do t'ju duhet të ndani drekën që morët nga shtëpia me kolegët se ata zgatuan gjë një natë më parë se fjetën herët. Bëni durim dhe kini parasysh që sharing is caring, por vetëm kur ke gatuar ti. Na, ashtu, të lutem. Peshorja, bëni kosi profesionist se u bën tani 20 çadra që u mbisin sa i blini. Tashi nuk jemi më të sigur ta jeni denjë edhe për këtë parashikim. A krepi, shiu i verës, shi i ngroti dashuris. Ta kujtoj që në fakt ishte shi dimri dhe ndëroj e kot për dashurin. Mund si shmërë të pa shpres. Shi gjetar. Ata të shpis po dorëzojnë dhe do ta pranojnë lidhjen tuaj. Ma adje do ta qojnë për te i kësaj. Kështu që bëni gati nishanet se kemi fejes se hëngrët. Opa, brisjapi. Ju kanë mbetur ende ca fishek zjarë nga nata e vitit ri. Plasini që të plasin komshin nga i nati. Për dit lindje, mund kështë. Ka dit lindje brisjapi. Dhe shkojmë të shenja e ujorit. Jeni gjithnjë e më shumë të pavendosur në jetën tuaj. Oh, really? Nuk dini cila është zgjidhja e duhur dhe e keni e duhur dhe e mirë në shumë fusha të jetës. Keni parasysh një këshill nga dhjetë. Bëni zgjidhjen më të mirë. Wow. U iluminuat. Pëshqit. Pëshqit. Diçka ju ka hutuar kohët e fundit, nuk e dim çfarë, po dim që keni një gjë. Herë tjetër kur t'ju pyesim çka keni, na e thoni që mos dalim kështu bof para njerëzve se për këtë parashikim i mbledhim njerëzit e morje mira tani që gjojnë gjunafe. Ja, na vini në pozicionet gabuara, në pozicionet qija tani. Ja, çfarë bën? Sepse këta mendojnë që parashikimet tona janë vërtet nga yjet, janë interesimo. Për parashikimet tona neve kontaktojmë kushërinë. Nga yjet e detit. Komshinjt tuaj pse i njohim ne? Se marrim të dhëna që i nxjerrim. Dim ca gjëra për ju. Hajde ju dal të horoskopi. Hajde, paçi. U dalt në fat. Paçi fat. Kemi ardhur. Kemi ardhur në përfundim të këti emisioni për këtë javë. Si i kënë javë të? Si kur e filluam, kur po e bitisim? I sati emisioni ishte për 525-ti? Po, Arjan Cani. O plak. Mirë, kalofshi bëkër. Bëkër. Gëzuar Aleksit për nesër nuk të e. Lini pini në një qaj kamomili. Ashtu mi intereson fare më tërë se kaq nuk kaku të vej. Unë dy orë shuroje një Aleksit, qajri në boxin e Instagramit. Ne do postojmë nga këto foto që i bim tag Aleksit. O, jo, mos na flisha, man. Aleksit do i bëjmë Aleksit do të themi shqiptu. Aleksit bëjmë shqiptu, nuk kemi të qua zgje. Nuk as do ketë as një loj foto nga ne. Që simi njërës bazik. Shumë bravo. Natën, ja kalofshi mirë. Gëzuar, Aleksit.